Ua, ka qenë moment shumë rastësor, do ta shuaja sepse unë bëra testet edhe kam bërë dy teste. I kam lënë në balkon, edhe pashë ishin negativ dhe u mërzita. I lash në balkon edhe po thëmë me vete, ja thash edhe Bardit, Bardit, pse kështu funksionon, tha i thash, okej, okay, një sekund, le të presim edhe pak, mos të hedhim direkt, se në fakt duhet të hidhja direkt. Prit një sekund, i thash, mos të hedhim direkt, të presim edhe pak. U fut brenda Bardit, vazhdoj punë të veta, nuk u kujtua më, ndërko mua më rinë të mundje vetëm atje. Shkoja e shifja çdo 2 minuta, pasta i harrova fare, kur shkova mbas pak, i marë, ishën dy vija, të këtë dy. I shikoj, shikoj prapë, dhe marë teze në telefon, marë lunën, teze janë dy vija, ku janë dy vija? Më merë me video, ta më merë me video, e marë me video, ja kthej, fillon qanë, aty filloj e kuptoj, pastaj që është të vërtet, dhe ndaj mund kam rëmbyrë telefonin, i kam shkuar Bardit me telefon të ftyra, dhe vetëm ja kam lënë në dorë. Dhe ata që më kërkojnë videon, që të lutem na tregoj reagimin e Bardit, që t'ju tregoj se Bardi shkret ngeli. E kuptoj. Vërë, po, po. Ua, edhe rinë të shifte vetëm crown, dhe më thoshtë të shifte si më përmi shikon. O, ka ishën moment që nuk na u besua, se ndodhi shumë shpejt. Ndodhi realisht shumë shpejt. Dhe ne ngelëm, dy ditët e para njërë ishim out. Po që ka ishën moment i më i bukur në jetë, ka ishën. Ky ka ishën, nuk mendoj dhe të asë një lojme, nuk e di, e rikëthej nga fëmjëria dhe më sot nuk kam asë një moment tjetër më të bukur.